Bashkimi Petrol. Traktori fort që e ka mbijetu luftën. E, hajde krusha madhe bre! Zyrtarisht kemi hy në stinën e verës, 21 qershori. Tash së shpejti grurët veç janë pjekur edhe ka 7 korriki, 8 korriku fillon edhe korrje-shirja. Kjo arë ka qenë e mbjellur me patate, Luli i ka mbjell shumë herët edhe i kanë mbijetu të ftoftit, ka mendu që ja ka prish dhe tash është bo për mu lavru, domethonë ja fut dhe mbjell lakra. Hajde me të mira. Pluhën, pluhën. Pak me Këta janë specit e sezonës të vitit 2025. Janë duke i punu. Sa bukur duken. Ndërsa dhe Selajdinve po i shihen vacëndalif po i shtrojnë zort këtu për ujitje të shalqinit edhe specit më mbase të prashiten veç ka nisë me bo A krejt ushtarok është i mbjellur a? Po s'ka hec mirë ky. Unë e kam jellë i ka rrë. Veç me, me këtë nxehtë tash hec ky. E kanë plenu mirë këto. Po, vjet speca u që këne si në këtë mund këni. Po, vjet e kom inqizu dhe në bashkim. Edhe gruni. Veç gati është ky. Gruni e i këtyve. Po, po, po. Doja sistemin pik pik do m'ja vendosa? Të lashe më dojë me sistem. Sistemin pik pik ja vendosin. E sigurt e drinit, si po thot Xhema. Që, që, veç po i të pok. Çfarë lloje i ki da bashkim? Amonta. Amonta, pa djeks. Pa djeks. Pluhër, pluhër. Vete prodhimi për me dalë bujqësia do vetëm investim, investim, investim. Çdo gjë pare, pare, pare për me marrë fund diçka. Edhe inshallah do zoti i rrusë. Tash për shembull shoku i verit që fryn e praktikojnë sistemin pik pik. Tash jenë shkurja. O dino. Teknologjia! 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 Tash vjen edhe shkurja për vendosjen, domethënë. Ky rroth i ka 1000 metra. 1000 metra. A këtu është dorë, që thonë? Jo, më dur si bager. Du dorë zotina. Ti shikon durët e tua? Oh, si Van Damme. Oh, pluhun, pluhun.